Ja nisi që nga shpia. I pa do më thëmë pare i njojtu si persona, po më përqyën do më se më foli profesor njëri dhe më sa do t'i ras një kafe. Edhe i për makinë. Në makinë pas e vetëm në një rrugë. Gati jo kryesore. Jo, largës. Edhe aty pasaj në goditi me grush. Tre shoferi dhe dy tjerë. Jo, së majë më tarë. Duke se ishte një Audi, më duket. Këtë ti, ata më tregojnë mua që kanë konflikte me mua. Asë një gjësë, goditi pa pritur, bam, bam. Po se më sa do me do të qiras me një kape. Jo, nuk bëm fare bisën me një të. Nuk bëm fare bisën. Jo. Po në momentin e goditjes së parë, domethënë dola unë makina. E pasaj u çova në këmbë, se rash në shesh, u çova në këmbë edhe i gatuati. Atëherë i bëm futën makinë këta ikën. E po mosho përmenda që në momentin. Jo, u futa në një vend aty, sa postrojnë që domethënë nga gjaku, edhe pasaj mora një person që punonte me bakti aty, mbi të një taksi dhe vjen në shtëpi. Po si vën tani si quhet ai? SMT. Te SMT-ja. Ish SMT-ja vjet. Poshtë. Jo, ju ka kombatuar? Mori ato, do me një unë sashu, dhe nuk e njësë që pa bëjnë. Jo, si kam parë, e parë. Në tre pa të rekë, në tre pa 25, më dhe se maj mund. Ta thonë të policisë zanë që mund të ketë kamerë. Kuptoj, ako mas parit kuptoj. Sepse...